Atëherë, jam mesokol qungën. Sa herë na keni parë bashk? Na keni parë për safon, për vargjet e mrekullueshme të poeteshës së antikitetit, na keni parë për epigramet erotike, na keni parë në vende të ndryshme, në librari, duke lexuar, duke lexuar me gota pa gota, me gota vere përpara, ndërsa sot i do të jemi pak më shumë serioz, sepse kemi sjell një vepër që në dukje është e vogël, por që përmbledhet gjithë thelbi i poetikës. Është vepra e Aristotelit, poetika. Sokër jam shumë e lumtur që ja arritëm ta botojmë edhe këtë libër së bashku. Me edhe fillestare Shiotja, që propozove këtë punë të përbashkët dhe pastaj që e kryejmë edhe jemi këtu me një libër përpara. Mua më ka bërë shumë përshtypje, pikërisht sepse flitet për ndryshimin midis poetit dhe historianit. Historiani, thot Aristoteli, tregon, duhet të tregoj ose tregon pa tjetër, tregon atë që ka ndodhur. Ndërsa poeti tregon atë që duhet të ndodhë. Pra poezia thot është më filozofike se vetë historia. Më erdhi shumë përshtat për kjo gjë. Pastaj aty kemi dhe shumë gjëra të tjera, ka terma të ndryshme dhe ky është misioni i poetit. Për këtë mision poeti duhet të arrijë, ose të detyrë duhet të arrijë me mjete artistike. Mjete artistike të cilat nuk e kuptojnë thjesht formën, rimën dhe metrin, por nuk kuptojnë përmbajtjen. Atë kur kemi letërsi, kur kemi kalendari letrar, kemi thelbi artistik. Letrar, atëherë çdo vepër që shkruajmë është poezi, jo për shkak të formës, por për shkak të përmbajtjes. Edhe historia, e cila mund të duket shumë prozaike, nëse është shkruar nga Hesiodi, i cili duket se është historiani i preferuar i Aristotelit, nëse shkruar nga Hesiodi dhe kthehemi mbrapa në vargje, është poezi, sepse ka poetik, ka krijimtari letrare brenda. E nëse marrim gjashtë vargshat e Empedokliu, i cili është një filozof, por që filozofinë e tij përpiqet ta përçojë përmes vargjeve, me formën e jashme të vargjeve në rim dhe metër, ajo nuk është poezi, sepse nga do që të rëtullosht mbetet prozë dhe nuk ka element poetik. Po, në fakt në atë kohë, edhe filozofia, do vetëm poetët ishin shumë të rëndësishëm, se çdo dije merre në përmjet vargjeve. Edhe, apo jo, ose poema didaktike të Lukrecit, ose shkenca, filozofia, poetët përpiqeshin të ajepnim në përmjet vargjeve, se besoj ka qenë gjinia më e lexuar. Për Aristotelin, niveli më i lartë i poezisë gjendet tek tragjedia. Tragjedia merr burimin e saj tek vargjet epike dhe tek mitologjia, tek mitet të cilët përmbajnë thelbin, bërthamën e ngjarjeve. Atëherë, këto tragjedi janë për popullin e gjerë, publikun e gjerë, të cilët jo gjithmonë janë të edukuar, kanë kaluar proceset të thella edukimi, por munden të kuptojnë sipërfaqen. Atëherë, këtë sipërfaqe do ta trajtojmë përmes tragjedisë, do t'ua shërbejnë njerëzve të thjeshtë përmes tragjedisë, në mënyrë që i gjithë komuniteti të jetë në një nivel zhvillimi. Mendoj se ajo pasaj dukuria e katarsisit që nëpërmjet katarsis është ajo që synon të arrijë tragjedia. Dhe këtë katarsis nuk duhet, ky katarsis nuk duhet mbetet vetëm tek aktorët, skenografët, autori apo gjithë trupa teatrore, por duhet të shkojë edhe jo vetëm tek mendjet e të intelektualëve dhe të kultivuarve, por duhet të shkojë edhe tek njerëzit e thjeshtë. Kjo katarsis, nëse nuk e kemi kolektiv, shoqëria nuk përparon, nuk ecën, nuk lëviz me të njëjtin hap. Këtë përpiqet, duke nisur ato premisa, përpiqet të përfaktojë Aristoteli se cila është vepra poetike e vlefshme, e denjë për të lexuar, për të riprodhuar, për të transmetuar dhe për të ruajtur. Se në fund fundit arti, gjithmonë e themi që arti nuk ka lindur as për studiusit, as për kritikët. Arti ka lindur për njerëzit e zakonshëm, apo jo, që të transmetoj pikërisht edhe ndjesin, pjesën estetike, imaginatën, për t'i nxitur dhe që ka dhe funksionin emancipues. Dhe kështu, vetëm duke u emancipuar dhe kultivuar, bëhemi qytetarë më të mirë, arrim të kuptojmë pozicionin që kemi në këtë komunitet, dhe gjithë shoqëria ecën përpara me të njëjtin hap. Ky është progresi. Prandaj është e rëndësishme që poetika është një perlë, një diamant në bibliotekën tuaj. Kjo vepër e Aristotelit nuk është vepër letrare, është vepër filozofike.
është vepër filozofike e cila merr pozicionin e kritikës mbi letërsinë dhe synon të na shpjegojë se si duhet të vendosemi kritikisht përballë veprës letrare, dhe cilat janë ato vepra janë të denja për të ruajtur, për të shfaqur, për të riprodhuar dhe për të trashëguar. Atëherë, prandaj ky libër është një diamant, një perlë në bibliotekën tuaj. Faleminderit, Sokor. Faleminderit.